është ndarë nga jeta në moshën 92 vjeçare shkrimtari Kasëm Trebeshina. Ai është shuar në Turqi, ku edhe kishte zgjedhur të jetonte vitet e fundit. Trebeshina nisi të shkruajë botojnë në vitet 50, por gjatë sistemit komunist botoi vetëm dy vepra. Të gjitha veprat e tjera shkrimtari preferoi të botoi pas viteve 90 me arsye shmangin e censurës në veprat e tij. Për një periudhë kohë, Trebeshina u konsiderua një shkrimtar disident, por letra dërguara Enver Hoxhës, ku përfitese autori kritikonte realizmin socialist, nuk u gjet asnjëherë. Veprat e tij më të njohura janë Legjenda e asaj që iku, Historia e tyre që sjan, Hijet e shekujve dhe Tregtari i skeleteve. Kasëm Trebeshina u shua një ditë më parë në Turqi për arsye shëndetësore.